Randy Orton contro Roman Reigns, che viene in SmackDown 2003, vietò 2003. Randy Orton che si vietò nel Survivor Series e soffirma su contratto nel WWE SmackDown. Per scacciare che sapevano che si cambiava il suo business e che fanno nel Bloodline, come fa me presone in Roman Reigns. Hai să se cuși mult a fost oricum deși, aia ce vreau redere de Randy Orton, la fire de unia ti, ar să aș te șindoși o pac. Dă mă fem de atât cure moaile ce s-ca ce e n-aș mar me străvitie de me ușim cu mire de aș te tit Randy Orton, dă mă fem mă-i fugi și mult a fost. Shumë dhe në këtu me disa godite i kemi arruar më shumë se gjusë në jetë sa Roman Reigns. Është dhe në këtu një përplasje të kurizit edhe disa grushte në kokë gati për të plëcuar nga lëvizit finale Rakion Anajzori. Një grusht me fërfort këtë jetër nga Randy Orton. Marëm pak energji se s'kemi shumë. Shpetë marë Randy Orton se u qua. Prap me përshet. Dhe dhe një do ditë me shqenë. Marëm tani një titër këtë këtë nga Roman Reigns. Hyre këtë Roman Reigns i tash komplet me të bardha, me flok të gjata të bardha dhe me mjekër të bardha. Ja për da vazhdoj njerë me Rakion. Qëm që kemi arruar dhe fitin, po nuk besesë dhe ta mbanë që tani një. Një, dy, dhe të është larguar frikamani jashtë të lingut. Deri më tani s'ka hyrë as Jey Uso, as Jimmy Uso, as Solo Sikoa për të ndaluar të ndeshin. Edhe pak dërsa të përmendet dhe Roman Reigns hy në ring dhe vazhdoj me goditit e tjera. Tre arbitrja. Katër. Dhe Roman Reigns po hy në ring. Ja të vërtit e ca. Një goditje mjaft e fortë kjo titër nga Randy Orton. A, gati për ta mbajtur. Zbesoj prap. Për në dy. A dunë edhe pak goditje tjera. A, në e prishë këtë vizi. Diti këto. Në zhërë një titër këtë dhe nga Randy Orton i për plasit kokës. Një kërësim titër edhe disa grushtë të besojnë në kokë. Nuk do i bëni keqë këtu Roman Reigns-it. Për sëri Randy Orton me grushtet e dikun të Roman Reigns. Dhe shumë që kemi plasuar prap lëvizin Rakion. Ta shdojnë. Shpresim të bëni dhe këtë lëvizi dhe se ose këtë jetë fundi. Një, dy, dhe tre. Randy Orton që do ndeshje kundër Roman Reigns në WWE SmackDown 2023.